Miqë të ndëruar, përshëndetje dhe mirë se vini në mjediset e reja të televizionit Art dhe mirë se vini në këtë zigzag të radhës, ku si kundër kemi paralajmëruar. Sonte do të flasim për ofertat e partive politike në këtë prag zgjedhjesh të 11 dhjetorit. Pa humbur kohë, ua prezantoj mysafirët në studio. Kemi sonte nderin të bashkëbisedojmë me zotrin Artan Grubi nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Azem Sadikun nga Partia Demokratike Shqiptare dhe me analistët politik kolegun Xhelal Neziri e profesor Ilber Selen. Unë jam Seladin Xhezairi, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Kemi lënë prapa të thuash 4 ditë të fushatës zyrtare para zgjedhore të 5 koalicioneve, 6 partive politike. Zoti Sela, në pikë vështrimin tuaj, çfarë i jep vulë kësaj fushate të sapo filluar për të fituar verdiktin e popullit, gjithnjë duke marrë parasysh se kemi lënë prapa apo vazhdojmë të jemi në një krizë të thellë politike? Normalisht që këto zgjedhje janë të veçanta dhe specifike në Maqedoni, duke marrë parasysh që Maqedonia tashmë përndodhet në një krizë të gjatë politike dhe qytetarët mezi presin këto zgjedhje, që ne të gjithë presojmë që të jenë fair dhe korrekte, që prej këtyre zgjedhjeve të buroj demokracia, sepse Maqedonia ka pasur demokraci të brisht dhe kjo na shqetëson të gjithëve, qoftë qytetarët, qoftë edhe në aspektin institucional, qoftë në aspektin publik. Dhe këto 4 ditë që kanë filluar, shoh një fushatë të qetë, kjo më gëzon, dhe shpresoj që të vazhdoj kështu deri në fund, në taborin politik shqiptar, sepse kjo do të ishte një imazh i mirë, pozitiv, sa i përket raporteve që dalin mandi ndërkombëtare, sa i përket zgjedhjeve këtu në Maqedoni, sepse normalisht që Evropa dhe të gjithë rajonit dhe kenë sytë nga Maqedonia, për shkak të krizës së të zgjatur, dhe ajo që më shqetëson është që në taborin politik opozitar, që u shtua edhe një apo dy parti plus opozitare, kështu që më shqetëson fakti që kësaj radhe do të bie numri i deputetëve shqiptarë në parlamentin e Maqedonisë, se do të shpëndahet vota tek shqiptarët për shkak të numrit të madh të partive politike të cilat marrin pjesë në këto zgjedhje parlamentare. Dhe tjetra, domethënë, është mirë që do të shpresoja që nga të gjithë partitë politike, nga ata të cilat janë në lista për deputet, që platformat e të tyre, dhe më thonë programet e tyre politike të arrinë sa më afër qytetarit. Dakor, dhe të inkuadrojmë në këtë bashkëbisedime dhe kolegun Xhelal Neziri, po flasim për, le të themi, vulën e drejtanishme të kësaj prak fushate për zgjedhjet. Faleminderit. Urojmë që edhe kështu të jetë, zoti Neziri, për hir të vërtetës, nuk gabohem nëse them se shqiptarët në këto zgjedhje marrin pjesë me 5 lista. I kemi 2 partitë,
dy koalicionet dhe edhe një parti të tretë, Partinë e Prosperitetit Demokratik. Si që thash, miqtë të nderuar, në balafaqim sonte kemi përfaqësuesit e dy partive që deri tani kanë dominuar skenën politike të shqiptarëve këtu në Maqedoni, zotrin Artan Grubi e Azem Sadikun nga përkatësisht Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Partia Demokratike Shqiptare. Zoti Sadiku, cila është oferta e PDSH-s, forcës kryesore, deri tani opozitare në këto zgjedhje? Partia Demokratike Shqiptare në këto zgjedhje do të garon me platformën e saj, është veçmo e mirë një orë që nga 2009 ne e quajmë atë si marrëveshje tre politike të PDSH-s, dhe pjesa më e madhe asaj marrëveshje është edhe në këtë platformë, mirë po e stër ngarkuar edhe me disa pika treja. Më thonë, është e njëjta platformë që disa herë ne kemi dalë. Në mënyrë që platforma juaj të shkoj në veshët e teleshikuesve tanë, mund t'jeni më konkret? Do t'i përmend disa pika, do me thonë, duke marë për bazë gjendjen e keqe dhe shumë të vështirë që jetojnë shqiptarët, për të shëja në këtë platformë, këtë program, i ka fut disa pika që duhet rënjësisht të ndryshojmë gjendjen. E dini se kemi pasur kontaktet shumëta me qytetarë, me aktivistë, po në për gjitha vendbanimet shqiptare, pasi që zgjedhjet disa herë janë prolonguar dhe kemi pas kohë dhe hapsinë që shumë takimet zhvillojmë gjatë kësaj periude, para fushat, para zgjedhore të quajmë. Tani veçmo disa ditë ka filluar dhe fushata zgjedhore dhe kemi dalë të pregaditun dhe të gatshëm. Pikat kryesore të marrëveshjes PDSH-s për ta kuptuar popullata më mirë, janë ne duhet ta ndryshojmë konceptin e funksionimit të shtetit. Do të thonë janë dy pika që ne si shqiptar patjetër se duhet të diskutojmë para se të formohet qeveri i ardhshme. Ato janë vendimmarrja me konsenzus dhe ndarja e drejtë dhe proporcionale e buxhetit të shtetit. Si risi, si pika shtesë të kësaj marrëveshje, ne propozojmë edhe amnesti fiskale dhe amnesti të përgjithshme. Për gjitha borxhet që me padrejtësi shqiptarët ngarkohen, me ardhjën në pushtet Partisë Demokratike Shqiptare, do të sillet ligj i posaçëm që do të bëhet ajo amnesti. Mirë po duhet këtu ta sillim situatën. Gjendja e shqiptarëve me pozitën nënshtruese të Bashkimit Demokratik për Integrim gjatë kësaj periudhe shumë gjatë që ka qenë pushtet është shumë e keqe, është shumë e mjerueshme dhe ne padyshim se zgjidhja e saj gjendje është platformën e PDSH-s. PDSH-ja ka platformën e vetë, zoti Grubi, fitohet për shtypja se ju do t'jeni një kundër të gjithëve. Saksisht një kundër të gjitha partive politike, sepse deri tani për gjitha të zezat partit opozitare, parlamentare, jashtë parlamentare, gishtin e kanë drejtuar ka BDI dhe kreu i saj, zoti Ahmeti. Çfar është oferta e integristëve për këto zgjedhje? Me mbrëmje për shikuesi dhe më lejoni të dhunë ti bashkangjitën për gëzimeve më sinqerta për studion tuaj të re, për hapësirat që duken shumë profesioniste. Dhe shpresoj që të dalin vetëm lajme të mira dhe debate konstruktive nga kjo sallë për shikuesit, aq më shumë informative dhe edukative për publikun e gjerë. Ti përgjigjem pyetjes suaj, në fakt dy pyetje të ngërthyera në një. Këto zgjedhje dhe fushate të gjitha partive politike, jo vetëm shqiptare, po përfshi këtu dhe koalicionin e VMRO-s dhe LSDM-s, po edhe partit gjashtëgaruese tjera në kampusin politik Maqedonas dhe katrat të tjera në kampusin politik shqiptar, ka një emërtues të përbashkët e ajo është fushata kundër Ali Akmetit, BDI-s dhe Ushtrisë Shqiptare Kombëtare. Diskursi publik po dominon me një fushatë shumë agresive për kundër gjithë shka që farë përfarëtëson
Bashkimi Demokratik për Integrim, Ali Akmeti, Ushtria Shqiptare Kombëtare, dhe për kundrazi nuk po paraqitet oferta para qytetarve se si të tjerët do bëjnë diçka më tepër se sa BDI-a, se sa Ali Akmeti, dhe si do bëjnë diçka më ndryshe. Cila është oferta juaj për të zhbërë këto akuza? Po pikërisht, oferta jonë është platforma 2020, program politik i cili është ngërthyer në 232 faqe konkrete, dhe parashë zbatimin e saj në periudhën 2016-2020, pas fitores tonë me 11 dhjetor në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, dhe përqëndrohet në vazhdueshmërinë, përqëndrohet në politikën tonë të qëndrueshmërisë, përqëndrohet në vizionin tonë për pas të qëndrueshme, për siguri dhe stabilitet, dhe bazohet në 5 tylla kryesore. Do i lë anash projektet, qofse doni mund bisedojmë edhe për projektet konkrete që ngërthehen në kuadër të platformës, po 5 tyllat kryesore rrjedhimisht vijnë si rezultat i krizës politike dhe zgjidhjes së arritur midis 4 liderëve të partive më të mëdha politike në vend, me facilitimin e komunitetit ndërkombëtar, një proces që zgjat një vit e gjysmë, dhe që me dojmë mos e dikton agjendën e partive politike në këto zgjedhje. Deshëm ne apo nuk deshëm, pa tjetër duhet t'i adresojmë reforma sistemore në shtetë. Deshëm ne apo nuk deshëm, pa tjetër duhet t'i adresojmë sundimin e së drejtës, sundimin e ligjit. Deshëm ne apo nuk deshëm, duhet në pa tjetër sistemet e kontrolluese të pushtetit ti përforcojmë dhe ti më vetësojmë. Prandaj, të gjitha partitë politike realisht e kanë të paracaktuar agjendën. Kushdo qoftë që fiton, dhe unë jam i bindur që BDI-a do fiton zgjedhjet. Por ama, agjenda jonë është e paracaktuar qysh nga marrëveshja e shkupit e 2 qershorit dhe 15 korrikut dhe rrumbullaksimi i asaj marrëveshje me 22 korrik të këtij viti. Prandaj, jemi përpjekur që në përpilimin e kësaj platforme të inkorporojmë sa më shumë ekspertë të fushave, kam punuar ekip prej 117 personash, të udhëhequra nga Zoti Fatmir Besimi, Ilir Hasani dhe Artin Spahiu, dhe doli produkti platforma 2020, e cila në fakt i referohet konsensualitetit, si mënyre vendimmarjes me pajtueshmërinë e dy palëve që mbartin legitimitetin e dy komuniteteve shumicë, në të gjitha aspektet e vendimarjes politike, edhe në qeveri, edhe në parlament, edhe në pushtetin lokal. Shtylla e dytë, barabarësia e gjuhës shqipe. Ne jemi të vetëdijshëm për kritikat, sa na përket ne tek BDI-a, po edhe tek komuniteti shqiptar, edhe interpretimi autentik i kushtetutës e përcakton gjuhën shqipe si zyrtare, por ama, akoma nuk e ka arrit barabarësinë në përdorimin e vet njëjtë si kur gjuha e parë zyrtare, gjuha macedonase. Shtyllë e tretë, me dojë mos është sundimi së drejtës. Të gjitha rekomandimet nga ekipi ekspert vlerësues i Zotit Reinhard Pribe me ekipin e vetë të gjykatësve dhe prokurorve ndërkombëtar, të gjitha rekomandimet nga dialogu i lartë para qasës, të gjitha rekomandimet urgjente të Komisionit Evropian për zhërim, të gjitha rekomandimet nga analiza Klasin kualitative dhe kuantitative për shundimin e së drejtës, janë inkorporuar në platformën e Bashkimit Demokratik. Si? Shtylla e katërt? Ta përfundoj konceptin. Të gjitha këto pika janë të inkorporuar me disa modifikime të vogla për arsye se ekspertët ndërkombëtar nuk e kanë pas parasysh ndjeshmërinë etnike dhe vendet e rezervuara për shqiptarët në gjyqësor, në veçanti në zgjedhjen e gjyqësorëve dhe në Akademinë për prokurorë dhe gjykatës. Prandaj, këtu kemi një modifikim të vogël nga këto rekomandimet e komunitetit ndërkombëtar. Shtylla e katërt është barabarësia. Barabarësia në çdo sferë të veprimit aktiv shoqëror politik. Barabarësi ekonomike para së gjitha është barabarësi financiare, sepse bani mend do thotë shqiptarët pas shpërbërjes së Jugoslavis, fituan të drejtën e organizimit politik, fituan të drejtën e organizimit në grupe interesish, në parti politike në nëshqit. Për të që do të flasim dhe të kalim të shtylla e pesë. Shtylla e pesë është integrimi, integrimin e nënkuptojmë tre nivellësh, integrim në shoqëri, do thotë integrimi mbrendshëm, që bëhet në përmjet të zbatimit të marveshës okrit, konsensusit, vendimmarjes konsensuale dhe barabarsis e qytetarve të dy komuniteteve shumis fillimisht, po dhe qytetarve të tjerë, integrimi më pastaj në rajon, në përmjet të zhbërje së kufive, si që kemi bë me Kosovën dhe me Shqiprin, po edhe në përmjet të menagjimit të integruar të kufive me të gjithë fshinët tanë, dhe që në kupton edhe mardhënjët të mira në dërfshinësore, në veçanti me fshinë tanë në Sofje dhe në Athinë, dhe integrimi, faza e tretë është integrimi në strukturat euro-amerikane, ose si që quajnë
Euroatlantike. Zoti Neziri, i dëgjuat prononcimet e përfaqësuesve të dy partive politike. Në pikë vështrimin tuaj si një dëshmitar i këtyre viteve, le të themi të tranzicionit, ka diçka të re apo është një buqet dëshirash të cilat tingëllojnë bukur? Unë mendoj se janë pika apo shtylla apo programe që i dëgjojmë që nga viti 1992, jo që nga 2002, po që nga viti 1992. Janë aspirata për barabarësi, për zyrtarizim gjuhës shqipe, kështu me radhë, gjë që dëshmon se politika shqiptare nuk ka arritur të përmbush misionin e saj në ato sferat kryesore pra në të cilat ka funksionuar në skenën politike të Maqedonisë. Në këtë kontekst, unë dëshiroj të shoh edhe përgjithësinë e partive politike, po të shoja 18 muaj ka qenë në pushtet, gjë që është një periudhë e shkurtër, ndërkohë që Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë plot 14 vite në pushtet, dhe ajo që imponohet edhe te unë, po besoj edhe te pjesa më e madhe e opinionit si dilemë dhe si pyetje, që është çka ishte ajo pengesë që e ndaloi Bashkimin Demokratik për Integrim që këto ligje dhe këto hapa për arritjen e barabarësisë së shqiptarëve me maqedonasit, çka e ndaloi në këto 14 vite dhe cili është ai moment i cili do t'i mundësoj BDI-s që ta realizoj në 4 vitet e ardhme. Pra nuk mjaftuan 14 vite, ndërkohë që BDI kërkon 4 vite për të bërë tërë ato punë që nuk i ka bërë gjatë kësaj periudhe. Por unë sa vërejta dhe më thanë nga dy diskutuesit të dy partive këtu, që ofta jenë pushtje që partia opozitare, ne tashme kemi të qartë që pikat kyqe që i ka përdëshirë, sepse këto i kemi dëgjuar në parlament, gjithmonë deputetet e partijës dhe më këtë i shqiptare kanë folur që duhet të kemi një vendimarje konsensuale, një proporcional, një amnesti fiskale. Nga ana tjetër, i mbetet Bashkimi Demokratik për Integrim që të përmbyllë marrëveshjen e orit, dhe vetë deputeti i saj këtu që është prezent e tha që ky do të jetë mandati përmbylljes sa i përket ligjit, domethënë avancimit të më të qeshëm apo barabarësisë të ligjit për gjuhën shqipe. Mande e që duhet të theksoj unë të lidhesha pak me Gjelalin që duhet të gjithë pajtohemi që ndryshimet më të mëdha kushtetuese nga pavarësimi i Maqedonisë ka ndodhur në vitin 2002, sepse nuk mund të abrazojmë 91-in deri në 2002-in dhe këtu ka kontribuar edhe Partia Demokratike Shqiptare që në atë kohë ka qenë në, më thënë, pushtet, kërë në bajsa ndryshime. Në kisha ai narrativ politik i cili në ndjek... Dhe ka ndohë shumë ndryshime dhe normalisht që këtë soli lufta e 2001-it, këtë duhet pajtohemi këtu. Dhe tash të disa gjëra të cjetë janë pjesë e përmeshtojtë, të cjetë nuk janë implementuar, ky mandat dhe tjetë përmbyllës. Këtu duhet të marë prasysh që qeveria e cila do të dalë nga këto zgjede, pa ndoja e thashtë në fillim që duhet kemi zgjede fair dhe korekte, dhe gjithë partit politike të i pranoj zgjedet, sepse qeveria që do vijë arshme do të jetë pak edhe disa pika do të ketë imponuar atashma. Vetëm të vazhdoj, vetë të mbyllë, shumë rëndësishmë është, vetë të mbyllë. Ne, qeveria që do vijë në basë të rëzgjede, duhet të ketë prasish raportin e pribesë, rekomandime që vijë nga Komisioni Europian, Prokureria Speciale, për mbyllë e majesës orit, që është e emrit, më thonë, këta e në pikat e cjetë, pa në prasish kush do vijë në qeveri, këto dhe tjenë pikat kyqet që të ketë qeveria e arshme Republikës Maqedonisë. Me gjitha të e dëgjuam edhe nga Zoti Sadiku, edhe nga Zoti Grubi, të ndalemi për vendosjen konsensuale. Janë dy angazhime, më korrigjoni nëse e kam gabim, por shtrohet kjo çështje që e thot edhe Zoti Neziri. Përse kjo gjithë kjo kohë, gjithë kjo djera kohë, gjithë kjo humbje kohë për mos realizimin e këtyre objektivave, ju dolet edhe me këte konvent, edhe në zgjedhjet e fundit, kam përshtypjen nuk kaloi. Ju paka shumë edhe në zgjedhjet e deritanishme, dhe pse keni fituar, i keni pasur këto objektiva. Ku janë pengesat, po flasim shtruar, përse nuk po bëhen, përse nuk po jetësohen, karshi raportit të Komisionit Evropian, karshi raportit të pribes,
Karshi kësaj krize politike që në esoli marveshen e shkupit që thoni ju apo të përgjines? Po, së dikë. Isha i apostrofuar. Një procedurale tash, nuk është në regull, ne t'i shpalosim pikat e programit, kurse ata partia Artan Grupi dhe BDI-ja Lia Metit, e përmendëm këtu se që sa vjet janë pushtet. Ata, para se me paraqit pikat e platformës, shtyllat kryesore që i numëroj se disa faqi i pas ka jo platformë, është në regull që të thuhet që kanë realizu prej asaj platformës që kanë që deri në tash pushtet. Në t'i përmendin disa pika kryesore që jo kanë letësuz jetër shqiptarëve. Disa projekte kapitale që ne nëse jemi parti opozitare që nuk i shofim. Ne Artan i shofim se shqiptarë shumë keq janë. E dini qëfar dallimi madh është mes vendbanimit të shqiptarëve dhe vendbanimit të tjerë. Po ju pyet për projektet. Të diskriminim, por me bashkimit demokratik se... Zoti Sadiku e shtruat çështjen, keni përgjigje, keni fatur të arritjeve? Jo vetëm përgjigje, kam dhe argumente, kam dhe vullnetin dhe legitimitetin e popullit shqiptar në gjendjen demokratike për ta zbatuar programin. Mu më vjen mirë që jemi këtu në debat për shpalos platforma tona, nuk do hy në përplasje dhe balafaqim me oponentin politik, për arsye se do ja lë gjithë hapësirën që ta prezenton platformën e vetë, e cila që nga 2009 nuk ka marë mbështetjen e popullit shqiptar, andaj dhe do ndryshohet diçka sepse s'ka qenë votuar. Legitimiteti ka dalë mejdan, ai legitimitet nuk duhet. Po të përdorni, unë disa herë tash ka procedurë. Nuk të ndërhyrë në asnjë moment të vetëm. Legitimiteti në zgjedhjet e 11 i falsifikuam. Jo. Po përpiqem të ndërtoj një kulturë debati dhe të kontriboj në parlamentarizm duke ndëgjuar bashkëbiseduesit tu dhe duke dhënë përgjigje të argumentuar dhe jo me përplasje fjalësh ose aq më pak me ngritje të zërit. Sindrom skotomatike është fakti në qoftë se ti sheh gjërat ashtu siç duat, siç si thot mendja. Zoti Sadiku, ju pyeti çfarë keni bërë? Qartë. Ashtu të njëjtën dhe pyeti pak të modifikuar dhe zoti Neziri. Zoti Sadiku, për projekte konkrete, 25.000 administratorë në administratën publike dhe të shtetit, në çdo të dy nivelet, dy universitete në gjuhën Shqipe, autostradë Kërçov, Strug, Ohër. Nesër do promovojmë dhe fillimin e punës për në autostradën Shkup-Blac. Flamuri, ligji për flamurin të cilën dhe ju e keni votuar bashkarisht me ne. Dy herë avancim të gjuhës Shqipe në të cilën keni participu dhe ju. Të vazhdoj edhe me projekte tjera kapitale, marje, ndarje teritoriale dhe decentralizim. Atë që e pyetët ju, keni laps dhe letër, shënon një imbaniment. Vetëm mos e vazhdoj ma të vetës një ndërhyrje. Po mos më ndërhyrje që në një shkollë mesme para 2-3 jave i ra tavani. E di një shkollë fillore për hirtë të së vërtetës. E di një shkollë fillore për projekt me galonëve, me letrave... Zoti Sadiku, kërkuat logaridhënje. Le ta dëgjojmë atë pyetje të ju përgjigjet pyetjes. Është vërtet, ajo është të gënjy, si që kanë gënjy që 15 vjetë. E ndëruar, zotja. Nuk është në regull, ajo, si shqiptarë, nuk ju besojnë në gënjy. Le ta balafaqohemi me argumente, do ta keni fjalën për ato që mund të quani si i quani ju. Zonë e lirë ekonomike në Strug, zonë e lirë ekonomike në Kërçov, zonë e lirë ekonomike në Tetov. Ditë më parë promovuam hapjen e fabrikës Lear, investim amerikan pikrisht tu në qytetin e Tetovës, me 500.000 punësime fillestare dhe brenda një viti do arrin deri në 3.000. Me 500. Sa thash 500.000? Mi. Kërkojnë djez, me 500 punësime fillestare, me kapacitete brenda viti që të rritë deri në 3.000, brenda ditëve do hape dhe një investim tjetër turk po në këtë zonë, investimi tjetër Amerikan Key Safety Systems në Kërçov, i cili gjithashtu me 300 punësime të reja. Këto e në sartuese, sa për të filluar. I njëti investim do të thotë është dhe në komunën e Strugës, pre nga vjen dhe profesor doktor Ylber Sela, në zonë e lirë ekonomike, vendim të qeverisë për themelim të zonës e lirë ekonomike në Likov.
dy zonat të lira ekonomike, dy zonat të lira ekonomike në Shkup. Do të thotë, përvec se kësaj, ne po ndërtojmë kapacitete zhvillimore brenda shtetit për të evoluar pak nga diskursi vetëm patriotiko, folklorik, administrativ dhe të marrëveshjes okrit. Duam të zgjerojmë diapazonin. Pikrisht to i nderuar Neziri, kur ju flisni se nuk janë përmbushur aspiratat, ju i referuat vetëm njërës çështje. Por ama, gjitha ciklet e nivelit arsimor janë në fakt të përmbyllura, që nga primar, sekundar dhe terciar. Gjitha shëndetësia, spitali klinik në Tetov. E kisha fjallën për ato shtylla që i përmendët dhe që i premtoni se do t'i realizoni në afat në mandatin e ashëm nëse jenin qeveri. Pikrish, do të t'i referoni vetëm që është jetë zhu, se realisht të tjera t'janë fiks të reja. Integrimin e NATO dhe bashkimin e Evropian, qofë se PDSH-ja, ose cila do qofë parti politike në Mazdoni, ka ndë një alternativ jashtë a Bruxellit dhe Washingtonit, atër është që është tjetër. Për ne, alternativa e vetme mbetet aspiratën e NATO dhe në BE. Por ama, duhet të keni parasysh se numrat janë kokëfort, demokracia është e kokëfort, shumica parlamentare është ajo që është, dhe shqiptarët janë të përfacuar me poas deputet, 27 deputet, vis-a-vi... Barabarsin e shqiptarë me Macedonës edhe zyrtarizimin e gjuhës shqipe. Integrimi nuk varet edhe asë prej bashkimit demokratik për integrim, asë edhe prej Macedonisë si shtetë. Varet prej Mazdonisë si shtetë, se qofë se Mazdonia është e gatshme që ta bën kompromisin në ultimativ, bashkë me Athinën, atëherë Mazdonisë i hapet rruga, sepse Mazdonia në fakt ka ftesë për të bashkangjitur në NATO, e cila është e kushtëzuar me zgjidhjen e çështjes së emrit. Në momentin që e zgjidhim emrin, ne me automatizëm e kemi ftesën që nga samiti i Bukureshtit. Dakor, le ta dëgjojmë zotin Sadiku tash. Sledin, unë... Sledin, mendoni se është e paqëndrueshme në këto që po thotë... Gjithçka që thotë është e paqëndrueshme. Gjithçka, bukfarisht gjithçka. Unë, pasi që jemi në Titov, e pyta një shkollë mesme, tavani u kara, edhe në Zansit, kanë qenë detyruar se disa ditë mos ta vazhdojnë mësimin, se kushtet janë sigur në Bangladesh. Edhe çfarë dallimi është shkollat e mesme, shkollat në për... Shkollë shkoll filore, shkollë... Dhe në Zansit kemi raportuar ne, kanë qenë të dislokuar, apo mund edhe në mos gabohem një... Unë tash kam një pytje, derisa aj projekte megalomane është duke numru, e dini se qytetit e Tetovës uj për pije s'ka. I kanë dy pushtete, edhe pushtetin lokal, edhe pushtetin qendror. E dini sa është ai projekt për qeverin, vetëm kështu, me një gisht kështu regulohet, nëse gjithka jonë duke u investu projekte nga qeveria e Maqedonisë në përvendbanime që ka edhe ka 500 banor. Më thonë këtu, Tetova mbytet në Beturina, nuk jonë në gjendje Beturina të i pastroj dhe të bojnë një deponi rajonale për ta zgjithë këtë problem. Këto jonë çështje elementare. Dilni në rrugë, si jonë rrugët në vendbanimet shqiptare. Duke fillu prej vendbanimet të komunës time dhe gjithë qka ku jonë shqiptarë, si i kemi rrugët, si i kemi gjendjen në për institucionet shëndetsis, në arsimë. Nuk kanë qenë gjendje një abetare, turifikum të abojmë. Ende tekstet shkollore për nëzënsit e shkollave filore janë me fjallë ofenduse për shqiptarët. Ministrin e arsimit vazhdimisht e ka pas bashkimi demokratik. Nuk janë këto gjëra që ne duhet zihemi, duhet t'i themi edhe këtë nëse ka mundësi. Po, është të vërtet, prej 2009-ës PDSH-ja ka dalë me këtë platformë. Nëse jemi të bindum se vetëm kjo platformë mund të zgjidhë problemin. Nuk mundemi ne me vota të mundi Macedonë, dhe bëjmë ma shumë deputetë dhe dhe të bimë me numrin e votave. Ne dhe të detyrojmë partin politike që dhe të jetë e gatshme për të formu qeverin, dhe të ullit dhe të bërë marveshje me shqiptarë. Dhe të ketë krizë politike, dheri sa të pranohen që vendim marja ndryshon komplet karakteri shtetit, dëbohet me konsenzus edhe ndarja e drejt dhe proporcionale e buxhetit, atë që ne e kërkojmë në çdo takim që e kemi me qytetarë, se shqiptarët i japin shtetit, i japin buxhetit tatime, gjithë shka që kanë obligim, kurse nga shtetit nuk marin asë 1% nga i buxhet. A mundësi
për të mirë që i bërë të njësele për njërë të... Jetë qytetarëve. Kohës? Unë e duha qëtoj diqka këtu që ne, sa po e theksum bisa qështë që tani kemi një partij opozitare, dhe tani e kemi, shojmë e kemi qartë që kemi edhe dy koalicione, Aleancën për Shqiptarët dhe Rilindje me BES, dhe unë kisha një pyqë për të dy këtu... Një partij të tretë po, që e kandidon? Kisha për deput, kandidatin për deputet, zotin në grubi, që sa do të dëmëtoj BES-a për shemull, Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe po ashtu për zotin Sadiku, se sa partije lërë PDSH-së e Zjadin Silës do dëmëtoj PDSH-në në këto zgjedhje parlamentare. Që besoj që janë interes për të gjithë ne edhe për gjithë qytetarët. Gjithë duke marrë parasysh realizimin, mos realizimin, apo zvarritjen e realizimit të ofertave që me të cilat po dilin në këto zgjedhje. Faleminderit shumë edhe për pyetjen, edhe për komentet e gjithë panelistëve. Nuk është e mirë dhe e hishme, në fakt prisja një sfidim intelektual, t'ju them drejtën. Edhe po, nuk mund të jetë ofertë ndaj qytetarëve në zgjedhje parlamentare, ose çfarë do të qoftë zgjedhje që ofshin ato, oferta e vetme të jetë kritika ndaj BDI-s, oferta e vetme të jetë ofendim ndaj BDI-s, oferta e vetme të jetë sharje ndaj BDI-s, ose nihilizmi që çfarë do të qoftë që ka bë BDI-ja është një asgjë, është një hiç. Projektet megalomane nuk qenë kanë asnjë gjë, problemi është te kulmi. Kulmi, qofse në fakt ka ndodhur, duhet të mirët në përgjithësi zbatuesi i projektit dhe ta bën. Profesor Dr. Ulber Sela vjen nga Universiteti Shtetëror i Tetovës, i cili në fakt dhe Shtuli, në Mosgaboj, i cili në fakt ka objektin më modern në Ballkanin Perëndimor dhe kushtet më optimale për punë për të funksionuar. Një institucion më vete, i cili i është rritë buxheti këtë vit dhe janë shtuar dy fakultete të reja, është dhënë buxhet edhe për Konviktin, e rritë të studentëve në USHT, edhe salën sportive në kuadrë të kompleksit të Universitetit Shtetëror të Tetovës. Dhe gjithë kjo është vetëm në Tetovë. Më shlasim për shkollën e mesme për balë Universitetit Shtetëror të Tetovës, bulevardet që janë hapur, sheshi, normal, edhe ujësielësi, brenda mandatit të kryetarës të Utarifit do realizohet, edhe kjo është një problemi kakmoshëm prej shumë dekadash që nuk e ka zgjidhur as kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, Zoti Sadi Bexheti në të kaluarën, sepse dha i ka pas rastin deri para 4 viteve ta menaxhon. Prandaj, është një projekt kapital i cili në vigjilje të zgjedhjeve të ardhshme lokale në maj të vitit 2017 do jetë i realizuar, sepse jo në mosgabi para 2 muajve përfunduam edhe stacionin e filtrimit këtu në Malsinë e Tetovës. Andaj, nuk është korrekt ndaj vlerësojun, ndaj qytetarëve që oferta e vetme e partive politike shqiptare të jetë ofendimi ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim, apo nihilizmi, shprehja se është bë thjesht vetëm një hiç. Në lidhje me zoti Sadiku gjithashtu tha kritikoi edhe rrugët e komunës së vet, që më vije shumë keq për arsye se edhe ai është kryetar komune, sepse tha dhe rrugët e komunës time janë kështu, ndërsa ju referova edhe çështjes së qytetit të Tetovës, por le të flasim më tepër sepse konsiderojmë veten për kontribues republikan, për kontribues kombëtar dhe jo të mirëmi me çështje të përvetësohemi vetëm në një incident të vogël apo në një çështje të vogël. Në lidhje me problematikën të cilën e shtron zoti Sela, unë shpesh thëmë se sa më shumë parti politike shqiptare ka, aq më pak deputet në kuvendin e Maqedonisë do të ketë. Dhe kjo në fakt është shkatruese për arritjen e barabarësisë dhe për realizimin e platformave qoft BDI, qoft PDSH, qoft cilës do parti politike shqiptare. Do më lejoni pak kohë, ju lutëm që të elaboroj. Një karakteristikë kanë këto zgjedhje dhe si që cekët dhe ju në fillim, emërtuesi vetëm në këto zgjedhje nga gjitha partitë politike maqedonase dhe shqiptare, është katrimi mitit për UÇK-n, Ali Ahmetin dhe BDI-n dhe dobësimin e votës përcaktuese dhe vendimtare të cilën do e ketë BDI-ja në 19 dhjetor për arsye të rrethanave që i kemi politike në kampusin politik maqedonas. VMRO dhe PMN është tashme diqme që nuk arin do të i merë 62 deputet dhe të formon shumisën absolute në parlament vetë, po do bje le themi rrëth 50, 52-3, nërsa lësë dhe mëja do ketë një rritje të lehtë, si pas të gjithë anketave, ashtu thot dhe anketat e IRI-t, gjdo anket që u publikua në fund, e nxjerë edhe këto ditë, e nxjerë fituese Bashkimin Demokratik për Integrim, me një vot përcaktuese se cili do jetë koalicioni i arshëm, që i bje se Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim do jetë vota vendimtare
për çeverisjen e ashme se kush do jetë në çeveri. Qoftë vëmëroj të jetë. Të lutem se më duhet të ashtë flitet për këtë, le të përqendrohemi tek kjo që tha çështën që shtroi zoti. Aty dua të vi. Aty dua të vi, duke parë potencën e jashtëzakonshme që do e ketë forca më e madhe politike shqiptare pas zgjedhjeve të 19 dhjetorit, si vot përcaktuese, swing vote që i thonë në gjuhën angleze, në sistemin amerikan, vot përcaktuese kush do jetë në qeveri, përpiqen që të gjitha forcat, përfshirës dhe më VMRO, PDSH, LRPDSH, BESA, PPD, që të adopsojnë këtë në fakt partit politike shqiptare, edhe PDSH nuk besoj se është pjesë një skenarit të tilë, po partit e vogla shqiptare besoj që me krye këput kanë hyrë në një agent të tilë, që të adopsojnë kampusin shqiptar dhe në çdo nahi të bëjnë nga një parti politike dhe të përfundojnë, vetëm me nga një deputet. Më thoni, ai një deputet që do e fiton eventualisht dhe maksimalisht LRPDSH, ai një deputet që do e fiton maksimalisht dhe eventualisht BESA, çfarë të drejtash do realizon për komunitetin shqiptar? Po jas vetë vete nuk do mund të apunson. Aja në vetë nuk do mund të regulojnë një rrugë, një kanalizim. Zoti, grupi është herët të flasim për këto analizat, që është e vërteta, të gjitha analizat, të gjitha sondajet, lënd të kuptohet një e përsi të partive aktualisht janë në pushtet, por lënd paralemrojnë gjithashtu, paralemrojnë gjithashtu se këto parti do të dalin disi më të dobësuara, gjithë një duke marë parasysh konkurencen politike. Dhe të gjitha partit politike duke u bërbash nuk arrit e 50% shi votat dhe bashkimin demokratik për intendim, dhe kjo vendimtarja në zgjedhjet e presim e të shohim për këtë dhe diçka tjetër që më duhet të them është në natyrën e opozitës të qëlloj e tim shoj mos arritjeve të partive në pushtet. Problemi në këtë qështje që kjo formullë është e sprovuar tashmë në dhjetra procese zgjedhore dhe nuk ka rjedhur me, nuk ka dalë me rezultat. Po që se i delë qytetarve me program dhe platform, jo të 2009, po të 2016-2020, dhe t'ja ofrosh se kështu dhe e bëj, më thoni ju mu, si do e ndryshoni kushtetutën me një deputet, le themi këto partite vogla lëvizje qytetare. Si do e ndryshoni... Le të mbetemi në temë, e shtroj qështjen, le ta dëgjojmë edhe përgjigjen e zotit. Nuk ju përgjigjen për drejt. Primati i Bashkimit Demokratik për Integrim, si parti më e madhe, politike dhe përfaqësuese legjitime e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, nuk cenohet as tash, nuk do cenohet as me 19 dhjetor, dhe legjitimiteti dhe leadershipi i BD-s dhe Ali Ahmetit do rikonfirmohet në ato zgjedhje. Të gjitha anketat e nxorën kështu, do thotë nuk dihemi të rrezikuar, lufta bëhet vetëm ta rrumbullaksoj 30 sekonda. Lufta bëhet për faktin se kush do jetë përfaqësues i opozitës shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Zoti Grubi, leti mbetemi besnik pak një fair play për kohën. Po, zoti Sadik. Pyetja ishte si duket tani nuk kanë dalë në teren edhe nuk e shohin situatën. Ajo që ju ndodhe në Kumanov ishte një shprehje paknaqësisë të mase që ka popullata ndaj juve si pushtet, ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe ne si opozit nuk gëzohemi pse ndodhe ashtu. Dhe ne ju thëmi që shqiptarve qetë, nuk duhet me dhonë, as me gurëzit i gjujnë. Po thëmi me dhonë. Po. Dhe i përgjithemi pyetjes të dhe gjitha forcët shqiptartë, këtë paknaqësi dhe këtë urrejtje që e kanë ndaj tyre, duhet të shprejnë me 19 dhjetor me votën. Asë një sen nuk i ndryshon këta preksaj pozitë, po. Edhe ajo përgjithemi. Jo, as pak, fare. Se gjitha këto partit e vogla nuk është hera e parë, profesor që kanë ndalë në skenë. Gjdo zgjede kemi pasë. Ose këto që janë, ose të ndrysh me tjera që s'janë ma. Mirë po, gjdo herë në zgjedhe, shqiptarët kam pas parti politike që për ta pengu fitoren absolute në zgjedhe të opozitës vërtet shqiptare. Vitin 2011, nëse nuk gaboj, po, ata që ishin opozitë, po, RDK dhe gjitha ato tjerat, po, bashkë me votat e PDSH-s kanë pas numër të votave ma shumë se sa Bashkimi Demokratikë. Për integrim. Mirë po përqarja aty në votave në shumë parti përfundoj që prapë Bashkimi Demokratik tjetë në pushtet dhe ata që thonin se janë opozit, më ndaj u bon pjesë e tyre. Ose bukvalisht u bashkan gjitën në parlament
deputetit e RDK-s, ose të tjerët, format ndryshme, u afron në përmitingjet, ju a janë zgjedhje të arshme, me njëre pas atyre. Mirë po, edhe zgjedhjen se në, aspak nuk dëmton pozitën dhe trupin votues të PDSH-s, Zgjedhjen Sela u formu 2014 dhe e boni domin, atëherë kur është dështë të bënë. Dhe atë dom, nuk i ka bosë se ne kemi përzonë për partisë. Nuk po ka qenë i një loje kurdisën mes Bashkimit Demokratik për Integrim dhe tyre. Dhe të të vjenë koha që do të dalin me i donë gjitha punët, mirë po tash është i pa domë shumë. Të gjemë tani edhe zotin Neziri... Një fakt dhe të pakës, të mbaroj. Nëse aqë i fuqishëm do t'ishtë ajë si kryetari Komunës Trugës, pëse atër nuk u kandidua në zonën e 5-të? Pëse dulë këtu? Pëse ati ka pak vota dhe i rezikohet që mësta fiton pozitër e deputetit? Matematikat... Asë këtu... Asë të zona 6 nuk do të fiton dhe asë këtu nuk do të bëhet deputet. Ajo e drejtu takon nuk përket atyre? E kam qëllimin edhe t'i përgjigjë Martoni se atë se si do t'a ndroni ju kushtetutën. Nuk kërkoni ndryshim kushtetute në platformë, nuk e keni? Ndryshim, rëngësor, qëtetit ndryshim. Po të kushtetutës nuk e keni në platformë? Po, po si do të bëjmë ne vendimarin me konsenzus? Po ledzojnë. Si do të bëjmë ne shemull ndarjen edhe proporcionalit budgetit? Po, vika kese se paskutin vizu platformën e jërë. Jo, që po të thomë, që në kryetari PDSH-s do tjetë zavendës kryeministër i arshëm i qeverisë Maqedonisë. Dhe në nëshkrimi ti do tjetë i lidhëm me në nëshkrimin e kryeministit dhe ajë budget që ti dhe shokët e tu vazhdimisht të kini votu, e dini se nuk do të vjen ashtu si ju ka artë juve. Dakor, dakor. Dakor, dakor. Do të ju afrojme dhe juve të i bashkan gjitë në kësaj oferta se nuk ka ndryshe. Edhe ajë budget që gjdoherë ne është të vërtetë se 2009 e kemi këtë marveshje dhe vazhdimisht do të dalim me këtë njëjtën marveshje, se nuk ka ndryshe, nuk mundet ndryshe me nxjerrë shqiptarë prej kësaj situate. Edhe 20 deputet i patët, që ka bënët? Zoti Sadiku, o këmpytje se në kujtë dorë janë ato deputet. Le të inkuadrojmë tani edhe Gjelalin në këtë bashkëbisedim. Edhe BDI, edhe PDSH-ja, kam përshtypjen më korrigjone se gaboj ndjehen te për komod, ndërko që raportet nga tereni, pyetja është për Gjelalin, si kur flasin ndryshe. Për korekci, do të të gjitha pyetjet janë drejtuara tek BDI-ja. Dhe do duhet realitë... Jo, pyetja ishte e thatë ju se nuk ndjeheni të rizikuar, e tha Zoti Sadiku. Po Zoti Sadiku tha... Dhe të dëgjojmë tani edhe një të tretë. Tha ne nuk ndjehemi të rizikuar. Jo, i përmendi gurët e Kumanovës. Dhe duhet të adresoj. Ta dëgjojmë edhe njerë. Ta dëgjojmë, Zotin. Duhet të përgjigjem për atë. Ta dëgjojmë, Zotin Neziri. Nëse kap, non stop, dalim parti të reja, më mendoj se është një handicap i partive të vjetra kushtimisht tamë. Handicapi është se nuk arin të bëjnë koalicione. Nuk nën kupton, unë pajtojnë me atë që të shqiptarët këtë dy opcione. Pa mos këtë 4 opcione si kemi tashë edhe kryojnë hurtit të votuësit, ose kryojnë edhe një dëshprim. Se përqarja sëma e madhe është edhe mundësia që të fokusohet forca politike është edhe të përqëndrojt që të shfridzohet në mënyrë maksimale është më e vogël. Mirë po, nuk është faj vetë votuësve, ose nuk është faj, si të themi, vetëm i partive treja që dalë, tash nuk duha ta marrë rolin e avokatit të partive treja. Mirë po, Shqipni vëmëron, ose dhe se të marrë, kanë nuk e disa partijë mrenda në koalicion. 25. Po, ose edhe dhe se të marrë ka partijë në koalicion. Vetëm të partijë shqiptare nuk ndohë që... Që dy partijëve aktualisht kërësore nuk në shkojë përdore të bëjnë koalicion. Kjo është e parë. Dhe dyta, unë mendoj se ka një blokat mrenda partijëve. Blokat për prurje treja kadrovike, por edhe në form të ideve, por edhe në form të rifreskimit të projekteve, programit politikë. Pra, ditë shka mendoj se është e mbyllur në grupet caktuara politike, grupet caktuara të interesit, gjë që i pamundëson gjithë që të marim pjesë në politikë bërje në partisë. Dhe mendimi ime është se këto dy faktorë ndikojnë që partit
të reja të ketë ose të ketë në vazhdimësi iniciativa të reja, që dalin në zgjedhja dhe që është drejtë e tyre demokratike dhe base pa vetëdije për çfarë votë. Mendoni se do të dëmtohen partitë, dy partitë? Unë mendoj se do të dëmtohen, do të ketë rënje, veç ta përfundoj. Mendoj se do të dëmtohen BDI-ja dhe PDSH-ja si në kuptimin. Tash, nëse themi se do të dëmtohen shqiptarët, tash duhet t'i marrim parasysh edhe këto faktore të që i thamë, për të mbyllja e partive. Nuk kemi ne gjatë kohë edhe në BDI, okej, okay, jeni ju edhe, nuk e di kush, ka një kohë gjatë që jeni mbyllur si parti politike. Ministra janë jashtë partive, jashtë partisë politike. Unë e kam fjalën brenda partisë. Nuk janë jashtë, nga BDI-ja. Po Arbradi është doktor shkenca, është Festim Alili, është doktor shkenca, është Valdeti, është Magjistër. Të mbetemi tek tema. Të reja janë. Të gjithë. Unë jo, e kam fjalë në kongres, pra rifreskimi në kongres. Kongresi bëhet në 4 vjetë. Kujtoj se përgjigjen për këte, kush pati të drejtë ose kush jo, do të marim datën 11, ju qmoni se dëmtojnë edhe shqiptarët në Mëzgabohen. E tani, Zoti Sela, e shtruat qështjen, me pak fjalë, mendoni se do të dëmtohen këto dy parti nga partit e tjera, apo të jashtojmë edhe këte që thotë dëmtohet edhe... Unë e kam thënë edhe publikisht, në disa debate të tjera, në televizionet të tjera, e them edhe këtu që me 4 parti, 5 gati, dhe plus nuk e përmendim edhe individ caktuar, apo partit, 2 partit maqedonase të cilët po ashtu të angojnë që të marrin vota nga shqiptare, sepse kemi lista edhe për deputet, dhe kjo dhe ketë një përçarje të votës shqiptare. Dhe këtu dikujt do të mbaj përgjegjësi. Sepse nëse bie numri i shqiptarëve me 3 apo 4 deputet minus, kjo do të thonë do të ta ul pak pazarin e partive shqiptare, ata të cilët do fitojnë zgjedhjet tek pala maqedonase. Edhe pse dy partitë politike maqedonase kanë probleme dhe kanë, do të thonë, kaç urrejtje ndër me tyre, prapse prapa arritën që tabori politik maqedonas mos ketë mos dalin shumë partinë në zgjedhje. Kurse të taborri shqiptar, kjo ndodhi e kundërta. Dhe pse ndodhi, këtë dikush do ta përgjegjësi, ato të cilët janë politik, besoj që do ta mbas zgjedhjeve do të dalë edhe e vërteta. Vetëm shkurtimisht për hir të kohës, sepse kemi edhe një blok pyetjesh nga qytetarët. Po. Kjo është kryen atë cilën unë elaborova dhe unë mendoj që opinionistët, populli shqiptar, kontribuesit në diskursin publik duhet të jenë shumë më të drejtë për drejtë dhe të thonë që këto agenda janë të huaja, këto agenda në fakt nuk janë kombëtare. Unë jam dakord që të kritikohet puna e BDI-s, puna e PDSH-s, e establishmentit, dhe ne për të dëshmuar që nuk jemi establishment, që nuk jemi vendosur në koltuqe, ndryshuam 12 ministra brenda një seancë të qeverisjes. D'accord. Dhe po, demonstrojmë frymën e re. Ali Ahmeti po demonstron frymën reformuese brenda Bashkimit Demokratik për Integrim, e cila vijoj në ekzekutiv, vazhdoj në grupin... Se nuk ofruan në një partije, ja të themi, për këtine trejave koalicion? Që nuk bëhet me ndonjërën për tyre koalicion? Vazhduan... A i do të ishte kontributi juaj që... Ndryshimet në BDI filluan në ekzekutiv, vijuan në listat e deputetve dhe i shikni nga bartësit e listave gjithandej dhe nga listat më poshtë, do vijojnë nesër edhe në nivel të zgjedhjeve lokale, po edhe në strukturat e partisë, sepse realisht evoluan BDI-ja, evoluan nevojat e qytetarëve dhe pikrisht nuk pajtohen me prurje dhe me blokadën e prurjeve të reja në BDI, sepse BDI demonstroi në vepër edhe në ekzekutiv, edhe në legislativ. Duhet të jemi pak më të guximshëm kur flasim për partitë e reja dhe në veçantë për iniciativa qytetare, të cilat sipas meje janë agjende huaj euroaziatike dhe bëjnë agjende cila është në dëm të kombit shqiptar dhe përcaktimeve tona geostrategjike dhe geopolitike. Zoti, e ajo është miqësi e përhershme me SBA dhe me Bashkimin Evropian. Zoti, grupi Orash po shkon në 21:20, miq të nderuar, jeni drejt për drejt me programin Zigzag, flasim për ofertat parazgjedhore të partive politike dhe saksisht të Partisë Demokratike Shqiptare. Në studio kemi zotin Azem Sadiku si përfaqësues të saj dhe të Bashkimit Demokratik për Integrim. Me ne është sonte zoti Artan Grubi. Kam këtu edhe zotrin të Gjelal Neziri e Ilber Sela në rolin e analistëve politik. Ju njoftoj se ky zigzag realizohet drejt për drejt në mjediset e reja të televizionit të artë dhe
drejt për drejt gjithashtu mund të ndiqet edhe përmes Facebookut. Tani më lejoni të transmetojmë edhe një anketë me qytetar. Kolegja Xhumadije Ibrahimi ka biseduar, ka anketuar një grup qytetarësh me pyetje tepër konkrete, varësisht se kush propozoi, kërkoi nga regjia të transmetojmë blokun e parë të pyetjeve. Bëdhin shka dhe pyës. Aqë pyetje ka që nuk do të ishte ditë e shkurt. Mendoni se kjo parti do t'i realizoj premtimet para zgjedhore? Jo, unë i kom kalu kretë partit. Asë një nësë ma nuk i besoj. Besimi ka humë të kretë. Nuk o për mu, nuk është problemi të partit, problemi o të popullatë. Çfarë do ta pyesni bodein? Si shumë çka ta pyes unë, do të reagoj shumë në realitet. Pse nuk është realizuar deri më tash, për shkak se premtimet prej 2001-s deri në 2016 nuk janë realizuar. Mendoni se kjo parti do të realizojë premtimet para zgjedhore? Po, si çka, ta partitë politike gjithnjë premtojnë. Sidomos tash para vitit 3 si vjet që është janë këta zgjedhjet para elektorale, para kohë, premtojnë vetëm se nuk mungon edhe mjalti për saj. Nuk besoj se mund të realizohen ata gjëra. Çfarë do ta pyesje bodej? Konkret për këto partitë politike nuk kam se pyesë, ato e kanë treguar veten gjatë mandateve të tyre dhe populli e din çka do të gjykojë vetë populli. Ne nuk mund si individ gjykojmë popullin, do të gjykojë çfarë me 11 do të gjykojë se ç'është. Mendoni se kjo parti politike do t'i realizojë premtimet para zgjedhore? Po mendoj se në njëtat programi i kanë. Programet që kanë pasur rregullisht edhe mendoj se çdo vit. Zoti Grubi, zoti Neziri, zoti Sela, keni të drejtë të komentoni këto që sapo i dëgjuat. Po në fakt Vox Populli ishte në një vijë edhe me opinionistët sot, sepse dhe ato thamë, po vlerësimi bëhet, duhet jetë një analizë shumë ma e thukë. Këtune respektoj pikpamjet të qytetarëve, por asë një nuk duhet harohet, do thotë këto që i përmenda ma herët, ndryshim kushtetute, decentralizim, darje teritoriale, fitimi Strugës, fitimi Kërçovës, fitimi Qushkupit Shqiptar, Saraj, pjesë e kryeqytetit, le themi, 25.000 administratorë, ligj për flamurin, ligj për simbolet kombëtare, avancimi përdorimit të gjuhës, ndryshim dhe plotësim i ligjit aktual për gjuhën në vitin 2011, rënje e kufive me Kosovën dhe me Shqipërinë, autostrada, rrugë, kanalizime, heqja e letë njoftimeve, traseja energjetike, Manastir, Elbasan, njohja Kosovës, demarkacioni me Kosovën, do thot liberalizimi vizave, marja statusit vend kandidat për bashkimin vend kandidat për antarësim në bashkimin evropian, do thot progreset gjeometrike nuk mund t'i krahasoni. Në spitalin ginekologjik në Shkup ka patur një të punësuar, një motër medicinale, sot që nga drejtori Gjerteroja, 90% punësuarve janë shqiptarë, gjysma e klinikave në Shkup janë me shqiptarë, klinika më e madhe udhëheqet nga zoti Recep Selmani. Do thot, mos flasim në arsim, në kulturë, në çfarë do të qoftë sfere merreni. Po këto nuk vlerësohen do thot në atë mënyrë sepse qytetari vlerëson nga nevoja imediate e çastit. Mos harrojmë do thot, mos ti bëni vetëm një krahasim të thjeshtë. Xhelan Neziri. Nëse ka një mosprëputhje midis perceptimit që e ka BDI-a për punën dhe projektet që ka zbatuar si pjesë e pushtetit dhe pritshmëritë e njerëzve. Janë pritur këto reagime, pasi nëse nuk janë zgjidhur çështjet kryesore, siç është gjuha, që është futur, është fetishizuar në atë narrativin politik gjatë kohës që thamë. Po edhe ndarja e drejtë e buxhetit, nuk mund të themi në aspektin etnik, pasi nuk mund ndahet kështu në aspektin mirë, po në rajoni, kemi 8 rajone në Maqioni, ku rajoni veri lindor, më duket i Kumanovës, është më pak i zhvilluar dhe i pologut. Pa ka disa indikacione ose komuna shqiptare, nëse i marrësh sa blok dotacione, sa financa, sa decentralizim fiskal dhe sa mund të menaxhojnë me ato mjete. Pa gjitha këto
problemet që jetë dhe premtimet që jetë janë dhënë dhe gjitha jo ai realitet që në shofin qytetarët pra i bënë që të humbin besimin të konkretisht që fjallat e bashkimi demokratik për integrim. Ne nuk dëgjuam që dë njërit thot që po, unë besoj se bashkimi demokratik për integrim do të realizoj platformë. Pasi ashtu si që thashe më parë, 14 vite e pam, nuk themi se nuk jemi një ilisë, themi se asgjë së shbërë. Mirë po, ajo që është premtuar dhe prishmërite e vetë qyetarve nuk përfuhtë. Pa, vetëm, shkurtimi që vëtëm. Okej, unë ndaj mendimin që normalisht që është pyetje kohë, qyetarët kërkojmë dinamik pak më shpejtë, se përket kërkesave të tyre, dhe kjo dinamik nuk ka ndodhur për arsye se rajoni ka shumë probleme. Më thonë dhe u lënë disa çështje anë. Nëse shkëmë edhe në Kosovë dhe Shqipëri, të gjithë vendet e rajonit, qytetarët dhe më thonë, kanë një ndodhën një si e këtu është ajo që pande ka shumë parti politike, shqiptarët aktualisht, më thonë, kanë dalë shumë parti politike në këto zgjedhje dhe shumë oferta, dhe tash kjo do bëj që qytetarët shqiptarë në këto zgjedhje dhe më thonë, dhe i partia politike është sa më afër qytetarit në këto zgjedhje, sepse tu atregoj platformën e tyre, programin e tyre politik, dhe më thonë, sepse njërzit duan zgjidhe për shumë qështje. Ma ndëri, nuk është vetëm faj shqiptarë për disa ngeci që ka ngeci Maqedonia, sepse disa gjëra në varën edhe nga, vetëm të mbaroj, lutëm, vetëm të mbaroj, edhe duhet edhe nga kompromis nga pala tjetër, për shemull, sa i përket kompromisit me qeshën e emrit, qoftë partia që është në pushtet, që partia demokratike shqiptare, dhe më thonë, janë pro ndrimit të emrit, po partitë maqedonase nuk kanë dalur mbi ato idet bipartiake që të lishojnë pe, që nëse sot Maqedonia do të ishte antare e NATO, sepse e mori ftesën, po për shkak të vetës greke, nuk do të ndodhin disa skenare të erta të cilët po ndodhin këtu në Maqedoni sot nga shërbime të ndryshme, të cilët nuk ja duan të mirën, themi Maqedonisë, por nuk ja duan të mirën as shqiptarëve, sepse ky shekull është shekulli i shqiptarëve, ne i bëm dy shtete në Ballkan dhe normalisht duhet mirën parasysh këto çështje. Dhe prandaj unë gjithmonë kam insistuar në fjalimet apo në analizat e mia që duhet një unifikim i opozitës shqiptare. Shqiptarët kanë nevojë për një opozitë unifikuar që Bashkimi Demokratik për Integrim mos ndihet mos ndihet komoditet në dakord, një ndërhyrje vetëm për hir të kor. Vlerësimi për atë se kush çfarë ka çfarë do të bën, duhet bëhet në atë se çfarë kush çfarë ka bërë në të kaluara. Ju përmenda me qindra projekte, me mijëra punësime dhe kjo është baza që premton se ne do i zbatojmë edhe ato që i themi sot, ato që i kemi bërë deri dje, barabarsinë e kemi përafruar. Do të edhe në aspekt ekonomik, edhe në aspekt administrativ, edhe në aspekt identitar, edhe në aspekt shëndetësor, në çfarë do të qoftë sfera e shoqërisë, duke u bazuar në këto që i kemi plotësuar gjitha ato, prej të universitetit deri te gjitha ato punësime dhe zonat e lira ekonomike, që i kemi premtuar dhe i kemi realizuar, ajo është bagazhi jonë që na nxjerr para qytetarëve, faqebardh dhe garantuar se do i realizojmë dhe këto. Në veçanti në zhvillimin ekonomik, dhe një nga shtyllat nëse pat programore ishte se asnjë familje shqiptare nuk guxon mos të ketë një të punësuar, mos të ketë të ardhurat. Grupi ishte lusë regjin që të dëgjojmë edhe bllokun e dytë të pyetjeve që i adresohen përfaqësuesit të PDSH-s zotit Azem Sadiku, ti dëgjojmë? Bënit fala zotrim menduit të drejtat e barabarta si qytetar. Jom në Itali 26 vjetë, nuk kum pa asë një qëfarë. Pi asë një partije, e nësë kum votaur në Maqedoni. Mendoni se kjo parti do t'i realizoj premtimet për asë gjithore? Asë një nuk realizon. Këtë jonë për të bo miliardera. S'kam me pitë, kur jonë se jam i dëmtum, asë ndim nuk marë, asë pension nuk kam, asë kur jonë. Për qa për vitin nuk mundi me thonë kur jonë. Mendoni se kjo parti do t'i realizoj premtimet para zgjedhjeve? Mendoj, me pitu që tashtë PDSH-ja di realizoj ahalis drejtet e kombit shqiptar në Pollok, përgjithësi vjen në Maqedoni. PDSH-ja da beter. Mendoni se edhe kjo parti do t'i realizoj premtimet para zgjedhjeve? Kush? PDSH-ja. Asnjëherë kur.
asë njëna parti, asë tjetar parti, në dzerë jenë të dy. Zoti Sela, pa. Nga ata që thonin se bëdhia shumë keqë dhe gjithë shka, asë që ka bo, asë që kanë besim të këta që do të bojnë, qytetarët për PDSH-n ka një shpresë, më thonë. I dhe gjuhë është? Po, ka një shpresë se mund PDSH-ja të realizoj, po konstatohet edhe ajo që themi ne, shumë keqë, ndimat sociale mi kanë dalë, nuk jetoj mirë, tash nëse e ndëgjojmë Artanin, këta atë shumë ka pas, atë shumë ka pas... Për jetë, ju nuk ndërhyt të... Jo, jo që duhet ndërhy, po duhet të di qytetarë të shumë. Komentoj pjetët që ishin për ju? I komentoj pjetët, po nëse i ndëgjojmë këta, që thojnë, kemi realizu këtë, kjo është ndikimi Gruevski të funksionarët e BDI-së, është atë që i thellë, sa që këto... Edhe në brendi, mos merremi me BDI-n, i dëgjuat pyetjet. A të më tregoni një shka sinqerë? Tresh e jeni. Kur brendi ta është foli, shpresa e vetme shqiptarë është që të ndryshon gjendja keqe. Edhe shpresa e vetme shqiptarë është që këto zgjedhje të jenë fair, të lira, demokratike. Nuk mund asnjë shqiptar normal voton që prapë mos këtë ndimë sociale, prapë mos këtë rrugë të ndërtume, prapë mos këtë gjërat elementare për një jetë, mos këtë ujë me pinë të tofë. Tash une nuk e di, njëni për këtyre kur del në debat, thotë 20.000 administratorë, tash kjo e pas ka rritë 25.000. Nuk e di a këto cifra që ishë ju kujtohë në përzdo emisionin dronin qdo funksionara. Shumë funksionar, kolekt juf, kur kanë dalë në për emisionën, ndryshme kanë thonë 20.000. Ta është të pasur 25.000. Zoti Sela, i dëgjua të pyetjet për PDSH-n? Po? Se pjesa ma e madhe atyne jënë të nejtës në shpi. Zoti Sela? Po? Zoti Sela? Pjesa ma e madhe. Për hirë të së vërtetës ta kemi gjithësajt edhe 12-10 minuta. Me edhe me përgjigjen e partë që edhash, normalisht që thash që Maqedonia ka qenë izoluar, sepse nuk ka bërë rekomandimet që vinë nga Bruxelli dhe Vashingtoni, dhe këtu faji mëj math është e partit politike Maqedonasit, të cilët nuk i te kajlojnë, më thënë, disa interesa mbi partijake, dhe kjo ka bërë që izolimi Maqedonisë në skenën ndërkombëtare, ka bërë që mos kemi rritjet madhe ekonomike, dhe ajo që është për qytetarin e Luqurit Manisë është ekonomia, më thonë paga, dhe ne po e shojmë që Kosova po na ecë për para me paga, dhe më thonë, apo rajoni na ecë për para, dhe kjo e bënë që qytetarit të ketë një mbledh, po shpresoj që parti politika dhe të kemë parasysh këto ankesat që vinë ka qytetarit që këto të bënë platforma për pjesë e programit të tyre politikë. Zoti Meziri? Dëgjuam një ishte në jetonte në Itali dhe asë që donë të votojë dhe asë që donë të dëgjojë për partit politike këtu në Maqedoni, ndërku që kishin me dhe qyjetarë që mbas edhe ka shpresë. Pra ajo që mendoj se është të PDSH-ja si problem, është të bindë shqiptarët se mund të votojë, mund të fitojë, më falni. Mendoj se para se të humbë besimin nëse PDSH-ja mund të bëjë diçka nëse e merë pushtetin, qytetarët më tepër kanë dyshim nëse PDSH-ja mund të fitojë zgjedhjet që të jetë pjesë e atij pushteti. Andaj mendoj se pritjet e opinionit shqiptar por edhe të personave që u intervistuan janë se pra edhe PDSH-ja nuk do të arritë të implementojë platformën e saj, duke u hiqur nga rezultatet e zgjedhjeve të fundit, pra që nga viti 2010 se PDSH-ja në asë në cikrë zgjedhor nuk ka fituar, që është fakt. Dhe është shumë pak e besushme për votuesin që mendoj se këto zgjedhje PDSH-ja mund të bëjë kthejës, gjë që gjithë shka është e mundur, ne veç mund të kalkulojmë. Mund të para gjykojmë rezultatet, keni një ndërhyrje të drejtë? Replik, po. Profesor, zgjedhjet Maqedonisë në vazhdimësi kanë qenë të vjedhëna, të falsifikum dhe të mbushur akutitë. Qytetarët du të jenë të bindëm se kësaj radhe mbikëqyrja e faktorit ndërkomtar
Edhe kjo që u bë qeveria zgjerume me pjesëmarrjen e LSDM-s, do të ketë pak ndryshe, do të shifën punët. Këta kolegët artanit e dinë se në Shkup dikon 15 vetë janë procedurë gjyqësore për falsifikimin e vjedhjeve në komunën e Çajirit, komunën e Zajazit edhe në komunën e Oslomës, dhe është duke u zhvillu procedurë penale. Dhe tash nuk mund ne të themi se gjitha votat deri tash Bashkimi Demokratik i ka fituar. Jo, jo. Gjithmonë vjedhjet i ka bo me aminin e partive pushtet që kanë qenë në varë si shtlesë dhe maja apo vëmëroja, në favor të këtyre. Jo, mos ta shpërnda debatin, jemi në minutat e fundit, kalojmë në pyetjen e çështjen e fundit. Të thuash nëse për çështjet të tjera ekzistojnë dallime mes forcave politike shqiptare në radhë të parë, për sa i përket çështjes së integrimit flasim me një Z. Për dallim nga partitë politike shqiptare, fitohet përshtypja se në bllokun Maqedonas, çështjet që lidhen me procesin e integrimit, të paktën këto 4 ditët e para nuk kanë dominuar. Do t'ju lutesha shkurtimisht me qëndrimin e partive respektive përsa i përket procesit të integrimit, cili është qëndrimi pa hapur debate. Si mendoni, si PDSH se do t'a realizoni procesin e integrimit euroatlantik si një përcaktim strategjik? Demokratike shqiptare pikë kryesore do të thonë ka integrimin euroatlantik, mirëpo këtë pikë kanë bërë shumë bajat këta të BD-s. Ju si pak, ja kanë nxjerr fonin. Zoti Sadiku, kanë dalë se brenda bindni elektoratin tuaj që më 11 dhjetor na vjen tur për ti gazetar ne që ti drejton elektoratit, se këta than atëherë, do ta detyrojmë Gruevskin brenda 6 muajve do ta ti Sadiku, ju si PDSH çfarë i garantoni elektoratit që po na ndjek në këto momente? Këte. Eurointegrimin, Selajdin, e bllokon çështja e ndryshimit të emrit Maqedonisë. Po. Kjo e ka zonë peng këtë procedurë. Dhe nëse ne si shqiptar e marrim një votë më shumë, si këta, jo një deputet, një vot, do të shifni se mbrenda natës nuk do të ketë qeveri të arshme, pa u marrë vesh për datën e ndryshimit të emrit. Kjo është pika e parë që zhblokon procesin. Edhe nuk ka që të pengesë Maqedonia nëse zhblokot procesi i ndryshimit të emrit, edhe pa qëtër se oferta, unë sa kam informata është, të me thone hapër, me njerë. Do të pranohet Maqedonia. Shkurtimisht, zoti Grubi... Nuk kanë arsyet njëjtën prapë do të thërinë. Zoti Grubi, si shikoni ju në BDI këto proceset të integrimit të euroatlantik të vendit? Mu më vjen ketë që qytetarët shqiptarë janë subjekti një mediokritet dhe një mesatarësie të tilë në politikë bërje. Nga, më të lutem, nga njerëz që kontribuojnë në shoqëri dhe nuk e dinë se sa vende anëtare ka Bashkimi Evropian, sa vende anëtare ka NATO, nuk e dinë as emrin e komisionerit, as për zgjerim, as për politikë jashtme, as kryetarin e Komisionit Evropian, as kryetarin e Bashkimit Evropian. Ne mandeto flasim për çështje euroatlantike. Oferta juaj për sa i përket procesit të integrimit euroatlantik. Pjesa e integrimit euroatlantik ishte pjesë përbërëse integruese e marrëveshjes së Shkupit. Është përmendur dhe është sankcionuar edhe në marrëveshjen e 2 qershorit, edhe të 15 korrikut, por edhe të 22 korrikut të këtij viti. Ideja është që do propozohet një rezolutë në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, e cila do e votuar nga gjitha partitë politike bashkarisht, e cila do obligon qeverinë e arshme që në kuadër të mandatit të marrur nga Parlamenti, sepse qeveria zgjidhet në Parlament, apo ta zgjidhe çështjen e emrit nëpërmjet intensifikimit të kontakteve me Athinën, po pa haruar asnjëherë edhe çështjen e hapur me fqiun ton tjetër, Sofjen Bugarin. Rezoluta e Parlamentit të Republikës së Maqedonisë është obligative për zbatim nga ana e qeverisë. Dhe kjo është tashmë e dakorduar, dhe unë ju them këtu ekskluzivisht për të parë përmendi, në negociatat e 22 korrikut, në marrëveshjen 22 korrikut të arritur të këtij viti. Prandaj ne presim që të gjitha partitë fituese, shpresoj që do mbetet
po ajo nomenklaturë e cila arriti marrveshjen, që t'i delë zot edhe këtij zotimi në marrveshjen e Shkupit, të miraton rezolutën, të obligon qeverinë që të adreson dhe të zgjidh këtë çështje. Kemi parë gatishmëri që tek të dyja partitë politike maqedonase ka gatishmëri dhe në Bruksel dhe në Washington, por në ndërmjet kohë kjo çështje lidhet edhe ngushtë me reforma sistemore. Pa i plotësuar, pa i zbatuar edhe reformat të cilat janë të parapara në raportin e Komisionit Evropian, PRIBE, dialogu i lartë paraqasës dhe prioritetet urgjente të Komisionit Evropian, nuk mund të hapërojmë drejt për drejt edhe në drejtim të integrimit në Bashkimin Evropian. Dakord, dëgjuam qendrimet e Partisë Demokratike Shqiptare dhe të Bashkimit Demokratik për Integrim për sa i përket të çështjes të shohin shqiptarët se çfarë ekspertë ka pasur. Qytetarët shqiptar do të kenë të drejtën, shqiptarët do të kenë të drejtën si për ju të thon fjalën e tyre më 11 dhjetor të presim të shohim. Zoti Sela, si e shikoni këtë debatin e sontëm në funksion të ofertës së dy forcave aktualisht kryesore politike të shqiptarëve në vigjilje të zgjedhjeve të 11 dhjetorit? Po unë, më thamë, pres që në këtë drejtim dua të them që, po të them hapur, epse dikush mund të edhe më këtë shkëpëtoj që, dhe më thamë, i kemi qartë ata të dy partive politike, njëra opozitare dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe këtu do të ndihesha me liderin e zotit Artan Grubi, që shpeshherë lideri i tyre është kritikuar, edhe pse ka bërë vizita të shumta, dhe ne të gjithë e dimë që pse sa jetik është për në NATO, dhe në këtë drejtim, besoj që presioni duke të rridhur me zotin Grubi, që do të rritet për qeverinë e ardhshme, dhe shpresoj që kjo nomenklaturë që do vi, do t'i plotësoj të gjithë të rekomandimet të cilët vinë, që vendi të rikthehet në realitet dhe të bëhet pjesë e familjes evropiane dhe të zgjidhë problemet me fqinjët që qytetarët nesër mos jenë kaq të mjegulluar dhe kaq skeptik. Këtu harohet, kur përmendet zgjidhja që shesemir, harohet një fakt. Gjithë ato kritika adresohen vetëm të VMRO dhe PMNE-ja Nikola Grujevskit, përmën se e marrin parasysh faktin se në 2008-ën, pas samitit të Bukureshtit, Grujevski pranoj një zgjidhje kompromisi, Republika Maqedonisë Shkupi, dhe ajo zgjidhje pranuar dhe e cila u vullose ndërkomtarisht, nëse kështu mund të thuhet, u refuzua nga pala greke. Pra, në kur e thash paras nuk më varë gjithë shka nga Maqedonia, por edhe nga Bërdia ose përdëshoja në këtë rast, kisha fjanë se në këtë kontekst, pra, duhet të meret parasysh edhe pozicioni grek, edhe zgjedhjet që duhet mbajnë atje, dhe ka shumë probleme në shtetin grek që mund të ndikojnë që edhe kjo zgjidhje kompromisit që paralajmërohet të mos ndodhë. Faleminderit, mirisht nuk kemi kohë, jemi në 10 sekundat e fundit. Falenderoj zotrin të Artan Grubi, Azem Sadiku, Ilber Sele, Gjelal Neziri që ishin pjesëmarrës në këtë edicion të Zigzagut. Ju njoftoj teleshikues të nderuar se edhe ditëve të ardhshme do të jemi bashkë me ju pikrisht për këtë temë. Në këtë studio do të mundohemi të defilojnë edhe aktorët e tjerë të skenës politike shqiptare dhe jo vetëm shqiptare këtu në Maqedoni. Unë jam Siladin Xhezairi, faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim. We'll be right back.